Para se të shkojmë Kotorri. E shku, shku me në bari, se gja interesant, kjo se ndër për kuriozitet, se sa është një gja madhe, na fute një biruc, na i heken rrypin e pantallonave këta gjanat, një dhomë, unë s'kisha kanë kurrë, një temen nuk më kanë arrestu, me të thanë drejt, a din, Pavli e nërë ditin të punë, punë, unë s'kisha kanë kurrë. Terr, nuk shifshe kurgja, në ma absolute, e myllë edhe atë derën, brom, brom, i vite era urinë, s'kishte tash aty, dy batanija ishin aty aty, i thom unë qa kja ma, ai Tonini ka pa kenë një herën, ky shoku jemi gjithë se i ri, tha i kja i tanë birucat, po mi pse se ne zdriti, tha, që i ta lanë me i pje, ti nuk je në hotel, tha, po jam hotel, po me pa nuk shifsha si se në zdi ku shkojmë. Në atë kohë, nim të rrah njenin, Bate i shkopi, ba, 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 ju të poshtëm, ju serbë të këqij, rroft Kosova, Republik, rroft Shqipnia, a e Shqipnia, a i bim, bam, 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 më trishtoj, ma beso, gani, më trishtoj, kishte ndodhë një herë, me të thanë drejtën me më rrah kush, a din, kur një teme, s'kishte ndodhë. Më hini, thash, a thuma këta, po vjen e na rrahin edhe ne, A kupton, bi, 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 atë e pushoj. Aja të rrahunat. Edhe ma vo ban një dera, krra, po hap, edhe e futën dikën mrena, bum, kram, e myllën derën. Erdhi që ba, ah, ah, ah. I thamë na, s'shifshim kurgja. Kush jeti, a ka njerëz të këtu, a? Po, i thamë na, po qa jeni, tha jo, Shqipaj. I tha që jena prej Shkodër. Po si tha keni lanë, tha Shqipninë, a sheh tha qa ban Serbi. Po ba ta jo, kështu, a din. Në s'ba me za, a din, i tha që, hajde ma që dënë te, ja, kur gja, tha, a të poshtë, më tha, tha, të poshtë, ja serbët e poshtë, me Shqipnia nanë, për dhe banja. Ne, ma beso mu, një teme nuk kam pa pas sa të marrë gjumi. ta natën të jetë, sa din, se shku me edhe në gjyq, na çunë në fillim të i gjykat, tha nasha zakona, jo keme ba kaq muj burg, anyway, e, më gjuni gjuni, tha që kena me folë, ma vonë, i tha që a din, kur ai duket ka kenë spiju birucash, aja ka kenë e inqizume, A kupton të rrah. Ka kenë një radio. Po. Edhe aja ka kenë pa dritë, mos m'ja pa shenë, se ba me kenë një rëndë, duhet mi pa, ai, ai kishte ardhë me ditë qaj në na. Se ku u qume nuk ishte bate. No way. Na, dhe 100%. Kanë vu magnetofon. Mm -hmm. Adhe na morën, na i dhanë e këpuc, na çunë adhe në bar, një ishte i gru aty, edhe i burrë tjetër, tha pse keni ikë, bam, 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 bam. Adhe nasha zakona, tha, si me zakonit tonë, tha ke ashtë një deri në tre muj burg, po po jo dënoj një muj. Kemi shku me ban Kotorr. Prej aty na çunë një dhomë tjetër, ishin dy vetë, na pyetën ku ki ba ushtrinë, e kam ba në Vadens, kush a kanë komandanti, mu kujtu Leonidha, po ma di s'mbi të mjem, a di si ti ka i herë, ka të për me ti ku ai, tha, Leonidha më tha fidhaj, edhe Petraci, tha, Petraci, po. Po, i thash, po ju i dini tanë, po, kush a kanë spiun në Shkodër? Që jo, kush a kanë spiun në Shkodër? Me të thanë drejtën, nuk jam pa marrë kur me këta, ma beso, kur s'kam kanë kështu inkuizitiv, a din? Që ka të punën tane. Na e bani kot një ata, ata i dishin, po ata duket ishte si për procedurë. Okej, tha keni me shku aty, na hypën një në burg, shkumë në Kotorr, na futën më. Na futën një dhomë, ishte një kështjellë e vjetër, një mijë vjeçare, e kishin kthy në burg. Ishte shumë të mdhaja ata, pa gati i metër, e pak, gati i metër gjysë muri i trash, aja pigjerja vite e gjanë, mrend, e vjen të shtu, me hekra të trash, kështu të bëmë, vite në formë kuadrate, ishte mrend, midis këtij, a din si oborr i rrethum, vite kishte i qenë aty gjerman, që lehte, a din me ndoshta kanë dalë burgosnit, po nesë na xerrin, edhe i kishim tre shtretën, në me, po s'kishte ujë, ishte ujë me kryp. Nuk na bishin ujë, ishte e tmerrshme me pi ujë me kryp, po i tha që aty në mos pini se të ban keq për A din vetë sa me la, u la me faqesh në ashtu në nesër, më më shku në na xerrën, na çu në nelt atje, në Gjadicë. Ata burgosnit e Malazes i qitshin me punu. Ishte në katin e katërt. Edhe kishte aty si pun palestre të vogël me gjimnastike, kishte letra, shahe. Do gjana. Aty në fund korridorit, vite një, vishin nja katër kam shkallë, edhe sikur ishte i derë, edhe ishte një dhomë, po bajagi, ishte një Amerikan. Aty në burg. A u të i dite, italisht, e tana, tha, jam i CIA-s, më ka nxanë, tha, tu i ba do fotografia, më ka dënu, tha, një vjet, po më knaqën, tha, se jam tu shkru memorialin, e tana, bile, e uli, e uli ai një, kam kanë prezent aty, kur uli me i konop, e ja vuni dikush do ushqime, e një tinel, nuk shikjoshin në Jugosllav në atë kohë fort kshi gjanash, din, ai ishte hap, më pau mu se më kishin dalë do, a din kur met pa u rrue, pa u la, më doli një dy puqa, më fali një figaro. Tha merre këtë se ka me të ba me tana, ishte i, i mirë, se kena pa ma, a din, a din, shkum aty, tu i net kur vinë nja 5 vet, 4-5 vet, prej Dajçit, bregut Bunës, diku në ne ka Bunar, ishin ata para nesh, aty në burg. Kur vi unë i shof unë, a i ke parasysh si i kanë qeth delet? Po, absolut. Se në nëndhetën kena kanë me flokë gjatë, kujtohet, a? A kanë e moda me flokë gjatë, po në kështu. Ata i kishin qeth kështu krop, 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 delesh, a din krejt. Po. I thom, po, ku pas keni ma gjetë këtë modë, a din se edhe ata ishin aty me ne. Tha, jo, më në shkuar, më na kanë qeth, tha këta të burgosunit. I thom, cilë burgosun? Janë, tha, do djelm, tha, këto, po janë tu i punu, tha. Mirëpo kur shkojnë, tha, me punu, punojnë jashtë, i vinë vlaznit, tha, i napin rakije, kështu, tha, vinë deshim, janë të këqij fort. Ata m'i kanë qeth, tha, flokët tanëve ne. Me ta unë i thom, e, e, e thrasa nin, Toninin edhe Viktorin. Nini ka kanë i gjatë, ka kanë një 1.85, ka kanë si boksir i mirë, ka kanë shumë i formum i ri, 23 vjeç, po ka kanë kështu, fort i fort. Ka kanë inteligent, ka dit, ka dit gjuhë të huja mirë, fort. E ka pa kap serbishtën në mënyrë të hatashme, mësoj. Italishtën e ka ditë, kështu, a din janë ata tipa që i mësojnë gjuhë. Po, absolut, prirje. Po, vetëm tu i pa ata programet për sportin, që e shifshim te Jugoslavia kishte mësu bajagi mirë. E thras Ninin, i thom, Nini, shtu, shtu, shtu. Po. I thash, si a puna. E nuk duhet mu, mu mërzit, se pa me na kthy në Shqipni, kanë me na dënu 5 vjet, po s'kena me ba një aq vjet burg. A jeto e pa e tha që gjithçka aty ndryshu. E ja kupton. E dyta vetëm me nejt bashkë. Mi u largu sherrit e ngatrres sa më shumë e ma. Po në qoftë se kanë me na ra n'qafë, i thashë nuk mundem, nuk mundem i tha me, me poshnu në dinjitet. A din le t'na fusin burg e t'bajnë çka t'dojnë. Kena mi dalë zot vetit si të mundna. S'ka mi lanë me më prej flokët e me mba këta gjana. A je dakord? Po. Pra, si me thanë, një, një për tre e tre për një. Ja, kupton, bash. Hina aty, ishte i djali me kam djegun, një malazez, kishte djegi pyll, as di se qa. Thotë, a do me lujtë shah, fillu me me lujtë shah. Erdhi ora 6 mas dite, a kupton se si verë, është fundi i verës. Kur erdhin ta hynë nëpër shkallë aty, një dhe, ishin ta janë të mëdhej ata, malazezët janë, ashtu ka, ka, 6, 4 janë, metër e 92 metra, të mëdhej, të shnosh, të kështu, tana, unë e niva i pash, ata, din, vetëm i niva, unë isha te dhoma tu lujt, e niva tu thënë, o, oh, paska do të ri këtu. I tha, si e ke emnin Toni, i tha, e niva tu thënë, Antoni tha, o, Toni Kukoc, o, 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 kjo, ka kanë një basketbolist, po ti Viktor. Edhe u çova në kam, a din e u avita. Edhe, edhe i tjetër, po, po ti Frederik, a din i thash Fred. O, o, si e, po mirë, tha, ai Toni a kanë me sytë bujqi edhe dhonë, tha, me sytë bujqi edhe ju, ju shqiptar. Ka nollit, shto, a din i thot Toni, e tana. U ba me mirë, bravo, tha, kena me e kalu mirë. He, shyqyr zotit, hina unë, e lujta prep tu lujt mat. Kur një tu i ba, ti e, tu i ba kështu a din, u çova në kam, vjen njani prej atyne djelmve, atyne djelmve të ri, dhe aty u ngatrru Toni, tha me njanin aty. E u çova në vrap, aty në shkova fillit, aty te korridori, e kishte kap Toni për, këto për jaket, gjoksit atë, edhe i, i, i kishte çu grushtin, edhe i thote në serbisht, i thote Toni, t'i thej dhomë, të ta nxjerri shpirtin. Edhe ai e kishte kap. Mirëpo, tu, tu, të thonë këta fjalë, ai polici poshtë e niu. Ishte një dy kat ma poshtë. A din edhe erdhi, ai, ba, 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 me shkop gomit. Edhe shtaje, bre, shtaje, qa, qa të i në këtu? I thote, ky do me m'rrah. I thot ky, malazezi. I thot e toni, thot, nuk du me rra, thot, po, ky, thot, m'i la këpucët për m'ja, m'ja la. A din, e unë i thash laj ti, se s'laj unë këpucët. Mirëpo ai tha m'i hedhin gjoks. E ka marrë këpucët, ja ka hedhë, a toni ja ka hedhë në gjoks atij. Atëherë, a din, tanë aty. Atëherë, i na shtyvin e bom, bom, na kapin, e që të dhe, këta Shkodra, tha poshtë, na ulën atje në gatë, na futën te biruca, ku kishim kanë, te dhoma na mylli. Me një fjalë nuk delshim ma, atë, thash, buguri, po që më do të muj, muj jena i do, se sa shnami. Atëherë ne nese ka ardhë, ka kanë një polici keq, një i poshtër. Anyway, ishte i shkurt një si, si, Ashtë ata, ata malazest e, e poshtër që janë, e kanë gjak ata. Hini e hapi derën aty i bërëm, tha, kush a Toni, mi po më shikoj mu, i tha Toni unë jam. Eja tha ti këtu. E kapi kështu, po me nxjerrë jashtë e mylli, ka pas një shul të madh, rrap, rrap. E filloi të ja shtjelë, ma, e të i ra, ba, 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 ba. Vetëm unë ishin atëherë, se kam pa, vetëm e kam pa javën e fundit, tha nini më kanë fut, tha një biruc, një, një kam, tha në fund të murit, u lidhte këto dhe dora. Vetëm atëherë nëntë mramje sa kanë hek për me ra. Kur e kam pa atëherë se na nxjerrën në punë, masi i kena ba javën e fundit na kanë nxjerrë në punë. Shku në me vjetë, e nxjerrën ninin, kur e kam pa gati, ishte dobësu, ma kanë ballim në kulm. Ne atë nejti ai muj, aty na çunin Padinska Skela, ka kanë 500 km në Beograd. A një burg që e, është në Vojvodinë. E kalon Beogradin, kjo se të kujtohet kur ka kanë lufta me Amerikën, do të me bombardu Amerika një urë, po, edhe rrish, po. që rrishin në të njaja urë, sa kalon atë urën shkon në Padinska Skela, ishte një burg i madh. Po, ishte një burg i madh i rrethuar me këta, kishte 10 ndërtesa kështu si rrumullak, në midis ishte një fabrikë e vogël që bëhet tani, si janë dotela që kur i nes bën xixa të Po kam dhe. Bashin një atë, njëshin aty, i pak qëroshin e bana. Njënin për aty në godinave na kishin lanë ne. Gratë ishin, ishte në formë hëhit, si hë. Këtu rrishin gratë, vite korridori, këtu vishin burrat, ty, ky korridori këtu ishte kuzhina, këtu ishin zyret. Edhe aty kena nejtë atëherë deri që kam dalë, ma i ka të... Sa muaj? Tre muaj. Tre muaj. Aty ka kanë mërshme, tash. Ka kanë, do të thonë, ata ishin dhomat e burgut, që ishin planifikume, kanë kanë 5 shtretin marinar, do të thonë për 10 burgosën. Do të thonë, kanë kanë 5 shtretin, një nelt e një poshtë. Ka pas edhe banjën, aty mrena, ka kanë bajagi speciale, aty në ishte mirë. Na kena kanë 86. Ka, kanë, ka pas dhoma me 120. Ka pas një që nuk kanë mujtë me fjetë. Kanë fjetë në kamë, në shtrat, të rrëgjunt. Na kena fjetë 6. Të gjithë ishte nga Shqipëria? Tanë prej Shqipëria, 6 një shtrat. Sa veta mund të keni qenë aty? Te dhoma? Jo. Po, aty, do thonë, unë jam kanë te dhoma dytë, kanë kanë një 12 dhoma, më duket. 12 tash mi vu tana, për shanin, ja një mijë, sa një mijë vetë, po.